po filloj me Arisin kësaj radhe, e kemi një fotografi, një kujtim diçka, një moment i karrierës. Po. Këtu jam në kufirin mes Izraelit dhe Gazës në ditën e 66 të luftës Hamas-Izrael. Kemi qenë për të raportu për zhvillimet e luftës atje. Jam i veshur me jelek antiplum dhe helmet, si pajisje mbrojtëse për gazetar. Ka qenë një prej tereneve të mia mas fiduse, edhe për shkak të situatës me rrezikun që kanosej prej raketave, prej snajperve, prej zhvillimeve të luftës, po edhe në aspektin e raportimit korrekt, sepse raportimi nga lufta personalisht nuk kam përvoja të luftës fundit, jam i ri në mosh, kam qenë fëmijë vogël në luftë, po kjo është hera e parë kur kam dëgju tamam krisma të luftës. Edhe ka qenë sfiduese për mu, prandaj e kam dhënë si moment. Kemi qëndru disa ditë, kemi qenë nën udhëheqje ose nën direktivat të ushtrisë izraelite për të pasur një teren sa më të sigurt. Jemi ushtru se si me reagu në rast se lëshohet alarmi për raketa, qysh me shkute një vend më i sigurt ose më ushtrin tokë, me majt helmetën, me majt qafën që përshka këtë presionit të krismave edhe të potencialisht gjanave që mundën me u hedhë mbi neve, me mujtë me mbjetu të paktën. Fatmirësisht nuk ka ndodhë diçka e tillë. Jo. Kemi dëgju krismat vazhdueshme po në terenet ku i kemi vizitu, fatmirësisht nuk ka ndodhë diçka e tillë, aso ku kam qenë me, kemi qenë dy ekipe, Klani dhe Radio Televizioni Kosovës, dhe është një prej përvojave të mija që se besoj që du të arroj dhe du të shkruj për të ma gjersisht në të ardhmen në ndonjë botim timi, besoj. Okej, okay. Faleminderit që e mbave me ne. Çfarë të mbetet në mendje nga kjo që e mban gjithmonë me vete kështu? Diçka jashtë asaj që ke përjetuar në Kosovë, se raportimi këtu po, nuk e ka atë zhurmën e bombave. Kibucin Beri, është kibucin në Izrael, është një lokalitet i fshatarëve. Është një formë organizimi, po. Organizim bujqish, organizim banorësh, një farë fshati ose mahale, nëse mund të këthemi kështu në diskursin popullor. Këtu ka qenë territori parë ku ka hy ushtria e Hamasit ose grupi Hamasit në sulmin e 7 tetorit. Dhe kanë vra civil, kanë vra njerëz, ka pas pamje duke i prej telat për ta kalu këtë kufinin mes Gazës dhe Izraelit, dhe ka qenë interesante me pa terenin për safërmin. Ne pas 7 tetorit jemi furnizu me materiale të medjave ndërkombëtare. Kjo ka qenë përshtypja jem e parë interesante. Tjetra, që ka qenë ndoshta pak në ngjallë një farë paniku, janë krismat e para të raket hedhësve, dhe fillimisht e patëm një farë frike, një farë paniku, po ushtarët që kanë qenë me neve, na stërvitën nëse lëshohet alarmi dhe ne ju të regojmë se ka gjuajtje prej palës tjetër në drejtim territorit ku jemi, atëherë duhet me reagu. Nëse nuk themi kur gjo, atëherë vishë që vazhdojmë raportimin edhe nuk ka. Pasta ju mësova me ato krismat, edhe po prapë saherë që kujtoj kufirin Izrael Gaza gjithmonë më kthejnë kujtesë krismat, edhe muj me hedhë një varë paralele, ndoshta edhe me popullin tonë qysh për shumë muj me radhë dhe për shumë vjetë ka dëgju granatime, kombardime, armë të lojeve të ndryshme, prandaj kam tentu me lidhë një varë paralele.